Përshëndetje të gjithë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Nora. Nëna duke bën një ultim në fundjavë në Itali. Besoj se mund zgjasin më shumë se sa në fundjavë. Kjo mbetet për të pasur si argjendje dhe situata. Nuk kena si gjatë sigur për shkak situatës, por shpresojmë që çdo gjatë ecën mirë dhe të mos na hapin probleme. Do t'ju updatej më vonë. Në fakt, këtë ultime kam pak me siklet, për arsye sepse është ultimi I parë që bëjmë me vajzën. Edhe vajza vetëm 6 muajshe, edhe jam mundua me u sigurua që do të marr gjithçka, që të mos mungojë asnjë gjë, tek gjonat më esenciale edhe tek gjonat edhe që mundën me kanë edhe pak më të kota, por që mundën gjatë ultimit mundën me habit. Ultimi ku jetojmë në Gjermani, me vendin ku do të shkojmë na, është rreth 8 orë, por sigurisht mendoj na lesë me në I pushim diçka mundet mu zgjat në në orës e lëtor si absolutisht me qena dhe me vajzën e vogën nështë në munal edhe ma shumë për shpresoj që jo edhe shpresoj që shkojnë gjithë shamir muru një fat Atëherë deri tash nuk kena pas asnjë problem, nuk kena kalua la në I dogan, por gjatë rrugës të më thonë ka lëvizje makinash, lëvizin kamiona, lëvizin evrej, makina që kanë mrapa bicikleta, familjarisht dhe më thonë që janë të ulltua gjithashto. Vrej edhe makina me targat ndryshme, kështu që shpresoj, bet vërtet që të mos na bëjnë probleme në përdogana. Okay, atyre si që vrejt ashtë edhe natën edhe nuk ashtë se ka mundësi me bërë shumë gjirime sepse nuk dolin me kualitet të mirë por po mundohem disa sekuenca me I marë paka shumë që me të regua se si ishte kjo ultim për ne edhe parësirë se do tjetë natën ta në konë që të të bëjmë këtë ultim por do të mundohem sa ma shumë që të gjiroj sa ma mirë Atëherë është hera parë një jetën teme që shë kaq shumë male me borë. Edhe kur thëm male me borë, nuk e kam fjallin për male normale, por për këtë borën këto. Për këtë shtresën këto. Dhe me thonë, sinqerisht, kjo nuk ashtë se këtu ka, si me thonë, objekte ose diçka dhe borë ashtë sipër. Kjo ashtë tonë kjo shtresë borët. Prit, të bëjmë e pa për I ofër.
Itali erdhi fundi edhe siç e kam thënë në video tjetër, që besoj se do ta bashkangjis me këtë video, sepse rrugë s'ka kënë ardhë. Isha edhe pak e stresuar në fakt për mos na veshin në gjob, mos na nënçin, mos na ktheshin. Në këtë video këto, për shkak se ka kënë ardhë, isha pak e stresuar, nuk është se kam bërë aq shumë video. Edhe nuk besoj se ka ndalë edhe shumë mirë, kështu që do të mundojmë disa sekuenca që ti bashkangjis me këtë video. Siç thash, nuk e disha nëse do të jetë një udhtim vetëm në fund javës, do të jetë një udhtim shumë më i gjatë. Po që ishte një udhtim shumë më i gjatë, edhe ka gjatë rreth diku tek 2 javë, më duket tash nuk e di shumë mirë, kam shumë mirë me memorin për momentin sepse sapo jam qua, kështu që do t'ju update-oj më vonë. Gjithsesi po ju tregoj pak gjendjen e makinës. Okej, kjo është gjendja e makinës, siç shihet nuk është asnjë hapësi në lanën bash. Nuk e di nëse kam e pas vend këtu mbrapa. Karantinë detyrueshme ose me autobuza, sepse edhe shumë lëvizin me autobuza, por të paktën me makinë, kjo është eksperjenca jonë, domethënë askush nuk na ka thonë asnjë gjë, edhe kena udhëtuar vërtet pa problem. Po nëse na thonë gjë në Gjermani nëse na nalin ose nëse na bën me tampon ose nuk e di, me të për të pa. Okej, ne e në nëllë për një pauze që me pushu pak makina edhe në mush lol pak edhe ndërkohë do që të rëgoj pak a shumë që janë autogrillet për mrena. Dogana edhe siç duket nuk është absolutisht askush
Dhe më tha nuk ka kontrole, nuk ka dhe as një person. Thjesht është hapun, a në anë tjetër nuk ka një person. Por që nuk nola s'kanë. Edhe në Zvicrës. E në Zvicrës? Okej. Edhe të vana e Gjermanis u kalua me sukses! Me më bo karburant, që diqëmërisht s'na hollon një herë, por kishim harru me hjel naft. Edhe fatë mirësisht kishte karburant këtu ofër, sepse na kishin vetë 55 km. Edhe makina u mush plot, shqyre e kena mush full, po ju lo një video tjetër këto që ta shihni.